Imagjinoni të hidhni më shumë se 50 milion goma në një vend të vetëm gjatë një periudhe prej 2 dekadash. Ajo që do të përfundonte aty do të ishte aq gjigande sa do të rivalizonte disa nga monumentet më të mëdha të njerëzimit. Ashtu si piramidat e Gizës, varreza e gomave në Kuwait ishte mjaft e madhe për t'u parë edhe nga hapësira. Kjo nuk ishte një shtresë e hollë gome e hedhur në sipërfaqe. Vendi përmbante grumbuj gjigant gomash, shumë prej të cilëve ishin futur brenda gropave masive, të ngjashme me krater, të hapura posaçërisht për këtë qëllim. Me kalimin e kohës, kjo zonë Sulaibia u shndërrua në varresën më të madhe të gomave në planet. Një rekord i pazakont për një vend si Kuwaiti. Pavarësisht madhësisë së tij të vogël, Kuwaiti është nga vendet më të pasura në botë. Monedha e tij, dinari kuwaitian, ka vlerën më të lartë në nivel global dhe ekonomia e mbështetur te nafta e rendit vendin ndër më të pasurit sipas produktit të brendshëm bruto për frym. Megjithatë, struktura e popullsisë është dukshëm e çekuilibruar. Nga rreth 4.5 milion banor që jetojnë në Kuwait, vetëm rreth 1/3 janë shtetas kuwaitian. Milionat e tjerë janë punëtorë të huaj. Marrja e shtetësisë është jashtëzakonisht e vështirë, duke kërkuar dekada qëndrimi dhe kushte strikte fetare. Për një shtet me kaq pasuri dhe peshë ndërkombëtare, të strehojë varrezën më të madhe të gomave në botë nuk ishte as pak diçka për t'u krenuar. Sidomos në një kohë kur fqinji i tij, Katari, po përgatiti të organizonte Kupën e Botës 2022. Me kalimin e kohës, presioni u rrit dhe autoritetet ndërhyn, por jo për arsyet që shumica do të mendonte. Mes viteve 2012 dhe 2020, varreza e gomave u përfshin nga flakët 3 herë. Temperaturat ekstreme shkaktuan zjarre masive që shiruan tym dhe substanca toksike në atmosferë. Situata u përkeqësua edhe më shumë nga afërsia me zonën e banuar të Al Jahra, ku banorët u lodhen nga rreziqet e përsëritura për shëndetin dhe sigurinë. Imazhet satelitore të këtyre zjarreve tregojnë për masat reale të problemit. Edhe nga orbita, rreth të tymit ishin të pamohueshme dhe ajo që shihet përfaqëson vetëm një pjesë të vogël të të gjithë zonës. Zjarret masive të gomave nuk janë të rralla. Në vitin 1990, një zjarr që përfshiu 14 milion goma në Hagersville të Ontarios në Kanada, zgjati 17 ditë dhe detyroi 4.000 banor të evakuoheshin, pavarësisht përpjekjeve të vazhdueshme të zjarrfikësve. Pas vitesh incidentesh, Kuwaiti shpalli një plan për të hequr dhe ricikluar gomat përmes implanteve të reja, të ndërtuara posaçërisht. Deri në shtator të 2021-shit, krahasimet satelitore konfirmuan se vendodhja origjinale ishte pastruar plotësisht. Por çfarë ndodhi me 50 milion goma? Gomat përbëhen nga gomë natyrale për kapje, karbonizi për qëndrueshmëri dhe tela çeliku për strukturë. Përmes një procesi të quajtur pirolizë, ato nxehen në rreth 449 gradë Celsius në kushte me pak oksigjen. Goma shpërbëhet në gaz, i cili kondensohet dhe zhdërrohet në karburant të lëngshëm. Mbetjet e karbonit mblidhen veçmas, ndërsa tufat të dendura tela sheliku mbeten pas dhe nxiren për riciklim. Metali i përdredhur që mbetet të kujton diçka që mund ta nxirrje nga një kullues i bllokuar, çuditërisht i njohshëm dhe i vështirë për t'u harruar. Ekzistojnë edhe metoda të tjera riciklimi. Gomat mund të coptohen, të ngjeshen dhe të ripërdoren për produkte si pllaka gome, të përdorura në ndërtim. Në nivel global, rreth 1 miliard goma arrin fundin e jetës së tyre çdo vit, dhe afërsisht 4 miliard të tjera ndodhen tashmë në landfille ose stoqe. Dhe ndërsa mund të mendoni se historia përfundon këtu, varreza e radhës nuk është e mbushur me gomë. Nga larg duket si fusha me lule, por nga afër është diçka krejt tjetër. Këtu nuk janë lule, janë biçikleta. Dhe kjo është varreza e biçikletave në Kinë. Biçikletat me qera u përhapën me shpejtësi në Kinë gjatë mesit të viteve 2010, duke filluar me programin e parë në shkallë të gjerë në Pekin në vitin 2014. Ideja u përhap shpejt dhe kompani si Ofo, Mobike dhe Blue Gogo
u futën në një garë të ashpër për dominim të tregut. Konkurenca ishte e fortë dhe zgjerimi ndodhi me ritme marramendëse. Në kulmin e saj, pothuajse 70 kompani të ndarjes së biçikletave operonin në të gjithë Kinën. Deri në vitin 2017, vendi ishte bërë tregu më i madh i biçikletave me qera në botë, me rreth 16 milion biçikleta në përdorim. Megjithatë, shumë shpejt u bë qartë se oferta kishte të i kaluar ndjeshëm kërkesën reale. Qytetet nuk ishin të përgatitura për përmbytjen e papritur të biçikletave. Rregulloret ishin të dobta dhe infrastruktura thjesht nuk mund të përballonte ritmin. Vetëm në Pekin, planifikuesit urban vlerësuan se 1.2 milion biçikleta ishin maksimumi që qyteti mund të menaxhonte. Megjithatë, kompanitë kishin nxjerrë rreth 2.3 milion biçikleta në rrugë, pothuajse dyfishin e kapacitetit të qytetit. Pa vende të përshtatshme për parkim, biçikletat filluan të bllokonin trotuaret, rrugët dhe hapësirat publike. Shumë shpejt, grumbull gjigant biçikletash të braktisura, të dëmtuara dhe të konfiskuara u bën pamje e zakonshme. Punonjësit bashkiak dhe kompani të mëdha të bike share-it nisën të largonin këto biçikleta, duke i grumbulluar larg syrit të publikut. Me pjekurinë e industrisë erdhi edhe konsolidimi. Kompanitë më të vogla falimentuan, ndërsa lojtarët më të mëdhenj u bashkuan ose u tërhoqën nga tregu. Deri në mars të 2018-s, 34 nga 70 kompani fillestare të bike sharing kishin falimentuar. Biçikletat e tyre mbetën pas, të parikuperuara, duke krijuar zona të mëdha grumbullimi. Në të gjithë Kinën, këto varreza biçikletash shpesh përmbajnë nga 50.000 deri në 200.000 biçikleta secila. Edhe pse bike sharing ende ekziston dhe mbetet një mënyrë e popularizuar transporti në shumë qytete sot, tregu është stabilizuar dhe nuk rritet më me ritmin shpërthyes të vitit 2017. Tani, pasi kemi parë varrezën më të madhe të gomave në botë dhe varrezat masive të biçikletave, lind një pyetje tjetër. Po sikur varreza e radhës të mos ishte për objekte, por për njerëz. Kjo është një varrezë tradicionale, por ndryshe nga shumica e të tjerave. Varreza An Bang, pranë qytetit Hue në Vietnam, duket më shumë si një qytet surreal sesa si një vend varrimi. Duke marrë parasysh varfërinë e përhapur në pjesën më të madhe të Vietnamit, lind një pyetje e natyrshme. Si mundën banorët të përballonin varre kaq të zbukuruara, disa prej të cilave kushtojnë më shumë se $70.000, kur paga mesatare mujore është rreth $150. Për banorët e An Bangut, nderimi i paraardhësve është i shenjtë. Shumë besojnë se varret e zbukuruara sillin begati dhe fat të mirë për familjen e gjallë. Pas përfundimit të luftës së Vietnamit dhe ribashkimit të vendit në vitin 1975, shumë vendas emigruan në vendet perëndimore. Me kalimin e kohës, ata dërguan para në atë dhe. Falkursit të favorshëm të këmbimit, An Bang u zhderua gradualisht në një nga fshatrat më të pasura të Vietnamit. Duke i ngjarë një qyteti të heshtur, të ngrirë në kohë, varreza shpesh quhet qyteti i fantazmave. Sot, varreza An Bang është më e madhja në Vietnam, një atraksion i rëndësishëm turistik dhe padyshim, një nga varrezat më të veçanta në botë. Kjo ishte gjithçka për sot. Abonohuni në kanalin ton, duke klikuar butonin subscribe së bashku me butonin e ziles. Si gjithmonë, faleminderit për shikimin.